Vjen disi i pari Semi Jaupajt për këngën e re të Beatrixit. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Semi Jaupajt, shoqja e ngushtë e Bora Zemanit, duket se po merr hak ndaj ishit të dashurës së shoqes pas lidhjes së tij me këngëtaren Beatrix Ramosaj. Pas gjithçkaje, Semi nuk e ndjek më Donaldin në Instagram, por tani një veprim i saj është mardukshëm si një dis ndaj Beatrixit. Ajo publikoi një video në TikTok ku këndon këngën Lafe Lafe të këngëtares Dapina Zeqiri dhe shkruan: "Ska fa jo", teksa vazhdon tekstin: "Kur na dyt pedina që kena munda, jetu e pa, un thon ty". Komentet me njëherë vërshuan me fjalët "Dis Beatrix", kjo pasi Ramosaj pak ditë më parë ka publikuar këngën e saj të parë pas daljes nga shtëpia me titullin "Faj", dedikuar të dashurit të saj Donaldit. E po si do e pres këtë veprim të Semit Beatrix? Pritet të shohim nëse ajo do të reagoj. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.pl, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.